Islami nuk ka ardh njerëzit me u ndryshu nga dushmërinë, me luftu me njerëzit. Jo, ka ardh me i plotësu, ka ardh me i orientu, ka ardh me i rregullu, ka ardh që ato që kanë të mirë me jo aprovu, e ato që kanë të keqë me u largu. Prandaj, besimtari nga kjo merr mësim se kur dikush e ka një të mirë, edhe në qëtë nuk është besimtar, je pranën, që është është të thëmë. Islami nuk kërë me thonë që Arabëve prishë, oke okay, që kanë, këta që sënë besimtar, këta një dhujtar. Edhe në qëtë se kanë mirë, na duhet me prishë, se mështë me konë si këta. Jo, jo. Dhe ka me thonë, këta kjo është e mirë. Kjo është dhe bishme, po që me konë qështë. Kjo është qështë. Andaj, sa ma letë kështë me pasë, kur ti e përdur fuqin e dikujt për më orientu, e nuk e përdur fuqin tonë për më orientu atë atë. Apo? Si kurse me marrë një tjerë. Tjerë e ka fuqin e vetë, apo? Matët me njësi caktuar a matë, se ka kaqë, ka i fuqi. Fuqit madhe ka. Nëse përdor fuqin e makines për më orientu për mes drejtusit, letë që në përën. Se po e përdor fuqin e ti, po ti për orientën. Ama kur ti dënë me fuqin tonë, ato më orientu, shumë problema përën. Andaj, gjeja antë e mira pozitive të njëri. Gjeja ato antë të ndryshme dhe përdore atë antë të ndryshme si energji me orientu për me apërmërësu të këshjetë shumë më letë kime pasat. E mas i arënën e esensë, ka se ki përlem. Andaj me thonë që, mashallah, ti ke buri mirë, ti apë respektan prindë. Kjo është hajrë, veqër namazi, i shkon shumë mira. Veqër dhe kja, ose për shambull, tja shumë mirë, vishme kumë kësa i da përën, e kështë më rafën. Pra dhe pegamberi, të dhëmë, qëka tha për Ibn Omerin? Tha, buri i mirë është fartë, veç edhe namazin në natës me falë, s'kish pasë si e dhe. Dhe, ja pranan qëka ka, veç s'kën duke e plesua përën. Dhe nga kjo dhe në shesh edhe metodologia islame në formimin e njërit. Cëta është aja? E ndërtume në dy shtylla kryesore. Kultivimi dhe zhvillimi e asoj që është pozitive, dhe të pasruar nga e që është negative. E ka bujarin, dhe shkon të arrit. E ka guximin, shkon të arrit. E ka mençurin, shkon të pasunu. Dhe orientu ku duhet. I ka vest të këshia, shkon të pasru. Kjo të me bo. Të pasruhemi nga vest të këshia, dëmëshme. Dhe ato që kemi të mira, të i kultivojmë, dhe të i rrisim, dhe të orientujmë në drejtimin e duhur. Këtë e bënte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam.